Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sipora Bitri dhe bashkë do të jemi në ABC Live, nisim këtë hapësirë informative me informacionet kryesore. Me urdhër të SPAK, Klodian Kapidani është arrestuar në Kavaj për blerje votash në zgjedhjet vendore të 14 majit. Prokuroria e posaçme njoftoi se 39-vjeçari akuzohet për korrupsion aktiv në zgjedhje. Hetimet e SPAK kanë zbuluar se Kapidani ka premtuar dhe ka ofruar shuma monetare me qëllim për të marrë pjesë në votime, për siguruar pjesëmarrjen si dhe për të përcaktuar mënyrën e votimit. Sipas burimeve, Kapidani ka mbështetur kandidatin e koalicionit Bashk Fitojnë Fisnik Qosja, i cili u shpall fitues përball ish kryebashkiakut dhe kandidatit socialist Redjan Krali. Dhe në lidhje me këtë çështje, për të marrë më tepër informacione, do të lidhem drejt për drejt me kolegen Gjensila Kodra. Gjensila, të përshëndes, si ka mundur policia, prokuroria në fakt nga hetimet e saj të kuptoi, të konstatoi se ky person realisht ofronte shumë aparash në këmbim të votës? Përshëndetje, Sibora. Në fakt, prokuroria e posaçme SPAK ka nisur hetimet për një tjetër person, për persona të tjerë në fakt dhe jo për 39-vjeçarin Klodian Kapidani. Por ky i fundit, nga këto përgjimet të personave të tjerë që janë në hetim për vepra të tjera penale dhe jo për akuzën e shitbleries së votave, ka dalë nga përgjimet telefonike. Duke ju referuar edhe burimeve të sigurta nga grupi hetimor nga prokuroria e posaçme SPAK që kanë ndjekur këto hetime, konfirmohet për ABC News në fakt se pikërisht nga këto përgjime telefonike, por edhe komunikime si SMS-t në aplikacionet të ndryshme komunikimi, kanë zbuluar se bëhe fjalë për 39-vjeçarin që ka kryer blerje të votave gjatë zgjedhjeve vendore të 14 majit në qytetin e Kavajës. Të njëjtat burime konfirmojnë në fakt se bëhet fjalë për persona të cilët ai ka 39-vjeçari Kapidani ka kontaktuar dhe nga këto përgjime në fakt nuk zbulohen shumat monetare se sa u ka premtuar apo u ka dhënë këtyre qytetarve për mënyrën se si duhet të votonin për pjesëmarrjen apo për kandidatin se këtë duhet të votonin këta qytetar. Por nga këto përgjime telefonike dhe nga bisedat në kryesisht në aplikacionin WhatsApp sa janë vëzhguar më së shumti, janë zbuluar edhe vendet e takimit në fakt që janë edhe një nga provat më të forta që prokuroria e posaçme SPAK ka në duar për akuzën që ngritja të korrupsionit aktiv në zgjedhje për 39-vjeçarin nga Kavaja Klodian Kapidani. Më pas në sajt të këtyre verifikimeve që janë kryer, por duke qenë se nuk ka pasur një kallëzim konkret mund temi nga qytetar apo nga subjekte politike në Kavaj apo edhe nga persona konkret që i është ofruar para nga 39-vjeçari, janë dashur edhe hetuesve të kësaj çështje të kryejnë verifikimet e tyre për të vëzhguar edhe në teren mënyrën se si janë takuar apo mënyrën se si janë dhënë këto para. Siç e thash edhe më herët, nuk ka një shumë konkrete të paktën për mënyrën se sa apo për shumën e parave se sa u është dhënë këtyre qytetarëve për të marrë pjesë dhe për të votuar për kandidatin që 39-vjeçari bënte fushatën, por nga ana tjetër janë zbuluar vetëm përgjime telefonike dhe SMS-t që janë kryer në aplikacionet. Kjo për faktin se në këto biseda nuk është biseduar për një shumë konkrete se sa do t'i jepë këtyre qytetarëve, por vetëm vendi i takimit dhe premtimi për paratë që do t'u jepte këtyre qytetarëve. Ka qenë më pas këtyre verifikimeve në fakt, ka qenë prokurori Klodian Brahu që i ka kërkuar gjykatës së posaçme që të vendosë në mungesë masën e sigurisë atë të arrestit në burg për 39-vjeçarin Klodian Kapidani dhe kjo masë sigurie është konfirmuar nga gjykata, çka ka bërë që pas ditën e djeshme në qytetin e Kavajës 39-vjeçari të arrestohet duke kaluar në kë në rrugë nga forcat operacionale dhe ato të policisë të Kavajës. Por nga hetimet që SPAK ka kryer kryesisht jo vetëm para ditëve të zgjedhjes, por edhe gjatë datës 14 maj kur qytetarët votonin, ka rezultuar se pikërisht 39-vjeçari Klodian Kapidani mbështeste kandidatin në Fisnik Qosja, i cili ishte kandidat nga koalicioni Bashk Fitojmë dhe që në fakt u shpall fitues
Kosovës përballë kandidat ish-krye bashkiakut, por edhe kandidatit socialist, konkretisht Redian Kralit. Pritet që 39-vjeçari Klodian Kapedani të dalë tashmë edhe të ditën e diel ose ditën e hënë brenda afatit kohor, të dalë para gjykatës së posaçme për t'ju komunikuar dhe masa e sigurisë. Po ndërkohë, Xhensira, çfarë ka deklaruar vet Kapedani momentin që është arrestuar? E ka pranuar apo vetëm ka zgjedhur të heshtë? Në fakt, Cibora, duke ju referuar edhe burimeve në polici që kanë bërë arrestimin e tij dhe më pas e kanë arrestimin e tij në Kavaj dhe më pas e kanë transportuar atë në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, ku ju komunikua masa e sigurisë ajo arrestit në burg e vendosur në mungesë sigurisht nga ana e gjykatës së posaçme, por me kërkesë të prokurisë së posaçme SPAK, i është komunikuar nga agjentët e policisë, nga drejtoria vendore e policisë Tiranës, vetëm masa e sigurisë ajo e arrestit me burg për veprën penale të korrupsionit aktiv në zgjedhje, por si që kam për procedur në fakt, kur një qytetar apo një person është me mas sigurie në munges, a i do të meret në pyetje, nuk mund të dëshmoj para grupit e timor në polici në momentin që është komunikuar dhe masa e siguris, por do të dëshmoj vetëm në salën e gjyqit kur ti komunikohet masa e siguris. Këtë deklarat a i do të japi para prokurorit të çështjes që është prokurori i SPAK Klodi Jan Brau, por edhe gjatë kohës që do të deklaroj nëse do të kemi një akuz ndjes, nëse do të kemi një mohim të akuzës nga vetë 39-vjeçari, gjatë kohës që trupa gjykuese do t'i komunikoj ati masën e sigurisë për të cilën më herët vetëm ditën e djeshme e ka dhënë në mungesa të arrestit në burg. Xhensira Kodra, faleminderit për raportimin e kësaj ngjarje. Ne ndërkohë do të kalojmë në të tjera informacione, më konkretisht do ndalemi tek zgjedhjet që do të mbahen ditën e nesërme në Malin e Zi. Ditën e nesërme do të mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Malin e Zi, ku në fakt to zgjedhje u shpallën që nga ish presidenti Milo Gjukanovic për sa kohë me emocion mosbesimi vjeshtën e kaluar u rrëzua qeveria e Dritana Bazovic. Grupi i xhirimit të ABC News ndodhet atje për këtë heshtje zgjedhore sot, po edhe për procesin e votimit ditën e nesërme. Do të lidhem drejt për drejt nga Mali i Zi me Linda Karadaku. Linda, të përshëndes nga studio, heshtje zgjedhore në Malin e Zi, por kjo nuk do të thotë që ka heshtje për mediat. Na thuaj pak si, meqense ditën e djeshme u mbyll fushata elektorale e partive politike atje, si shkoi? Në fakt, dje në mbrëmje, në fakt, janë mbyllur fushatat zgjedhore të dy koalicioneve shqiptare, të cilat marrin pjesë në këto zgjedhje. Bëhet fjalë për Forumi Shqiptar dhe për Aleancën Shqiptare. Forumi Shqiptar është ai me në krye Nik Gjeloshaj, bën pjesë Nikol Camaj dhe të tjerë, ndërkohë që Aleanca Shqiptare është ajo që drejtohet nga Genc Imambegu, partia e tij Forca, por edhe parti të tjera. Ai kanë mbyllur fushatat në dy qytete të ndryshme, duke përfaqësuar edhe një lloj ndarje në midis shqiptarëve këtu në Malin e Zi, në Tuz dhe në Ulqin. Ndërkohë, nesër mbi 500.000 votues marrin pjesë në këto zgjedhje parlamentare, janë zgjedhjet e treta në të cilat shkon Mali i Zi këtë vit. Duhet rikujtojmë që pati edhe dy zgjedhje presidenciale, në fakt dy raunde të zgjedhjeve presidenciale, u zgjodh Jakov Milatovic president. Kemi ndryshime të mëdha në skenën politike të Malit të Zi dhe pritet që edhe në këto zgjedhje të kenë ndryshime të mëdha. Nga ajo që ne kemi parë në fakt sondazhe që vijnë nga CDM, është një think tank NGO e cila mbulon zgjedhjet dhe nxjerr para në fakt edhe rezultatin zgjedhor me ndoshta me një margjin gabimi që është diku 1-2%, po jo më shumë. Dhe sipas sondazhit të fundit të tyre kemi një udhëheqje të qartë të Partisë Evropa Sad ose Evropa Tani, e drejtuar nga Milojko Spajçi, i cili udhëheqet dhe listën zgjedhore e pasuar me 29%, e pasuar nga Partia Demokratike Socialistëve, që në fakt nuk e ka më për herë të parë në këto zgjedhje ish presidentin Milo Gjukanovic, që shkon deri në 24%. Duke që beteja më e madhe bëhet midis këtyre dy grupimeve. Kemi pasaj parti të tjera, të cilat janë të rëndësishme sepse do të ketë koalicion, kjo është e sigurt që do të ketë koalicion për të formuar një qeveri të re. Për shembull, Fronti Demokratik, edhe pse nuk ekziston më, rikujtojmë Fronti Demokratik Pro-Serb,
Megjithatë partitë e frontit që tashmë garojnë ose më vete ose në koalicionet të tjera shkojnë diku të gjitha bashkë deri tek 11%. Kemi demokratët, pasaj kemi grupin e Beçiç me Dritan Abazovic, pra demokratët e Beçiçit me grupin Ura të Dritan Abazovic. Ura pritet të fitoj diku 4.4% si pas këti sondazhi, ndërkohë që për Parti Shqiptare, për Forumin Shqiptar për shembull, si pas CD-mi gjithmon, duke që se shkon deri diku tek 1.9%. Tek Partit Shqiptare, për ta theksuar edhe njëherë, do me thëmë pritshmërit janë për të nxjerë 2 deputet, dhe ndoshta në një vend që ka një parlament të madhë, nuk do t'ishte e rëndësishme, nuk do t'kishte peshë të madhe. Por në një vend si Mali i Zi, ku parlamenti ka 81 deputet, zakonisht balanca me sforcave ndahet me shumë pak deputet. Ka ndodhur me 1, me 2 deputet, deri në 4 deputet, si që ishte rasti për shembul me Urën e Dritan Abazovic në zgjedhjet e fundit parlamentare, ku në fakt unda ishte ai kingmakeri që bëri diferencën mes dy grupimeve të tjera të mëdha që kishin shumicën e votave. Kështu që është me shumë rëndësi se sa deputet do dalin nga pala shqiptare. Duhet thënë se këtu, vetëm të t'ja sqaroj pak hyrje në parlament, sepse kjo ka rëndësi shumë veçanërisht për shqiptarët. Këtu pragu i hyrjes në parlament është 3%, pra pragu zgjedhor është 3%. Por, për pakicat kombëtare është 0.7%. Pra, nuk është e njëjta gjë. Nëse një parti e malazeze i duhen 3%, ajo që identifikohet si parti e një pakice kombëtare, i duhen vetëm 0.7% e votave për të hyrë në parlament. Dhe prandaj kemi partit e pakicave këtu që garojnë se cila më vete shqiptarët, boshnjakët, kroatët dhe pritet që të kemi deputetët e tyre dhe me shumë peshë në parlamentin e ri. Tani, për të bërë një pyetje në lidhje me që nëse më përmënde pak edhe sondazhet, se çfarë tregojnë. Në fakt, në vënd të parë rezulton në Europa tani, pastaj partia e Gjukanovic, e cila për herë të parë në këtë zgjedhje që bëtën në total janë gati të 12-ta që pas vendosjes së pluralizmit të Malin e Zi, garon pa liderin e saj, Gjukanovic, dhe renditet në vend të dytë. Tani, nga çfarë thonë sondazhet, nga çfarë thonë edhe sa ke mundur ti të bisedosh, apo analist, studues të ndryshëm të zgjedhjeve atë, cilat janë gjasat që Europa tani me cilën nga partit mund krijojë koalicion? Pra, nisur edhe nga deklarata që ajo ka bërë fillimisht për këto koalicione të këto deklarata të tipit nuk do të bashkëpunoj me lëvizjen Ura të Abazovicit për shembull, apo të kësaj natyre. Kush shihet më tepër pran, afër Europa tani për të qenë bashkë, për të udhëhequr Malin e Zi? Nga burimet tona brenda partive shqiptare këtu, duke që pavarësisht e çfarë po thuhet publikisht nga Evropa tani, ekziston një mundësi që të ketë një lloj koalicionimi midis Evropa tani dhe DPS-s. Duket si surreale tani për tani, por duhet pasur parasysh që Evropa tani dhe vet në fakt Milojko Spajić, ai që kryeson listën e tyre zgjedhore dhe që është, më thon, shefi partisë, është në një marrëdhënie shumë të tensionuar me Dritan Abazovic, që është kryeministri i qeverisë teknike tani. Nuk duket që ka një mundësi koalicionimi, nuk ka pasur me Beçiç, Aleksa Beçiç, që ishte kryetarin e parlamentit, i cili tani është në koalicion me Abazovic. Ka kërkuar në fakt Beçiç që të bëhet koalicion me Spajićin dhe Ura ndjes, dhe Evropa tani nuk ka pranuar, ka refuzuar që të bëhet ky koalicion. Kështu që në formatin si që jemi, ku asnjë parti nuk e bën dot vetë qeverinë, Evropa tani, duke mos pasur mundësi për aleanca të tjera, kjo është ajo që na thon të paktën, ekziston mundësia që të shkoj drejt DPS-s së ish presidenti Gjukanovic, që do të ishte në fund një lloj, ndoshta një lloj qeverie me bazë të gjerë, ose do të kishim një përsëritje të zgjedhjeve, sepse askush nuk do të arrinte të formonte qeverinë. Por duhet pasur parasysh gjithashtu se zgjedhjet jo gjithmonë shkojnë siç nxjerrin sondazhet, kemi pasur surpriza her pas here, kështu që nuk mund të thuhet asgjë me siguri që ky do të jetë varianti. Plus që duhet thënë diçka që është gjithashtu me rëndësi. Spajić, Milojko Spajić ka një problem të hapur, është akuzuar nga kryeministri, por edhe nga ministri i brendshëm në lidhje me një aferë që lidhet me arrestimin e një koreanë jugor, i cili Kwon, kështu e ka mbiemrin, i cili është një trafikant ndërkombëtar i kriptomonedave dhe është akuzuar për lidhje me Spajićin, me Milojko Spajić,
në këto biznes të kriptomonedave me qendër në Tivat dhe është një çështje që është në pritje, pra që të ketë një përfundim hetim dhe përfundim të hetimeve në lidhje me vetë Spajicin. Po në fakt, Spajic vetë ka deklaruar, Linda, që kjo ka qenë një aferë e inskenuar të pak të nga ana e Abazovic si pas ti për të prishur imazhin e partisë Europa, e lëvizjes Europa tani për zgjedhjet që do të mbahen nesër. Tani, nëse referohemi drejtësisë, ka hetim për këtë çështje, ka si pritet vijoj kjo, apo janë thjesht akuza që ndodhur ndonë në përmjet të partive politike apo aktorve politik për para zgjedhjeve? Është sakt, pikërisht kjo dhe ka qenë deklarata e Spajic. Problemi është që Kuon është arrestuar këtu në Malë të Zi dhe ai vazhdon të mbahet në arrest. Por nuk është marrë ende në pyetje, pra që të kemi një deponim të qartë të tij për të parë dhe nëse do të kemi deklarata të tij apo dëshmi të tij, që në këtë rast do të ishin për prokurorët për ta lidhur atë drejt për së drejti me Milojko Spajic. Dhe në fakt Abazovic këtë dhe ka kërkuar. Edhe mbrëm ka qenë e njëjta kërkesë që prokuroria të merret me rastin, të shkojë hetimi deri në fund dhe të ketë një përgjigje shteruese. Nëse ndodh që të kemi ndonjë çudi që po ju rikujtoj, Filip Agjic është ministri i brendshëm i Malit të Zi. Filip Agjic ka thënë 48 orët e fundit se Spajic nuk është arrestuar sepse ende nuk ka, domethënë, dëshmit kundër tij nga Kuon, nga pra ky shteta si Korano Jugo, kriptomonedave nga Korea e Jugut. Shtet, po, eksakt. Dhe ka thënë, kjo është arsyeja pse nuk është arrestuar ende Spajic. Nuk do të ishte çudi që të kemi lëvizje që shkojnë drejt kësaj. Të paktën këtë dëgjojmë këtu. Tani, me qënë se më përmënde pak më sipër për pjesën e pragut, e përshindjes, sa duan partit politike, po partit e pakicave, për qënë të braninshëm në kuvendin e në parlamentin e Malit të Zi, ku janë 81 ulse në këtë parlament. Tani, më thuaj pak, me qënë se ti ke biseduar dhe me përfaqësues të partive, që janë shqiptar të partive, atje, çfarë deklarojnë ata? Kanë besimin, kanë garancinë se do të marrim patjetër disa ulse në parlament? Në fakt, unë kam biseduar me pjesën më të madhe të tyre që nga mbrëmë që kemi ardhur në Malë të Zi, në Tuzë, në Podgoricë. Dhe ajo që pritet në fakt është dy deputet. Do të ishte mrekulli nëse do të shkonte për te i numri, por të paktën për kaq sa flitet tani për tani, shkohet në dy deputet. Por të mos harrojmë që kemi dhe urën e Abazovicit që gjithsesi do të ishte i afër dhe mund të shihnim koalicionim me Partinë Shqiptare. Kështu që këtu lufta do tjetë më e madhe kur të përfundojnë zgjedhjet se sa tani. Më shumë do tjetë problem për aleancat dhe koalicionet se sa rezultati që do të shojmë në fund që për afërsisht dihen dy partite para, pak a shumë mund të kenë ndryshime të vogla, por ato dyja që, si me thonë, do të marrin pjesën e Luanit janë pak a shumë të qarta. Ajo që do të kishte një ndikim të madhë, përveç dy deputetve që presim nga shqiptarët, do të shihet nëse sa deputet mund të marrin pakicat e tjera, boshnjakët, që ka një numër të konsiderueshëm, do të ishte për kroatët nëse do të mund të hyjë në parlament dhe sa deputet prej tyre, sa do të mund të nxirrnin për këtë parlament, dhe në fund të fundit do të jetë me shumë rëndësi se si do të ndahen partit dhe grupacionet me njëra tjetër. Në të mos harrojmë, janë 15 parti dhe koalicione. Dhe nëse mere në numër votash, po t'i mbledhësh të gjitha bashk, përveç Evropa Tani ose Evropa Sad dhe DPS-s, Partia Demokratike Socialistëve, të gjitha partit e tjera mund të bëjnë po aq sa se cila e prej këtyre të dyjave më vete. Pra, nëse mund të ndaja skenën politike në një, le temi, organogram, do të thosha që kemi tre grupime të mëdha, që është Evropa Tani, Partia Demokratike Socialistëve dhe të gjithë të tjerët që po të bëheshin bashk do të kishin pak a shumë të njëjtin numër votash sa çdo të kishte secila nga dy të parat. Pra, është një ndarje e madhe për një vend të vogël me diku mbi 600.000 banor. Mirë, e ndjekim bashkë se çfarë kanë deklaruar. Kjo vështirëson krijimin e qeverisë. Kryetari i Komunës Tuzit, Nik Gjelosha, po edhe intervista që ti ke mundur të sigurosh me aktorë të tjerë politik. Ne jemi mburoja e integrimeve evropiane.
në qovë se jemi pjesë e qeveris, do t'jemi ata me ato struktura që janë ka Unioni Europian, ka Shtetet Bashkuara Amerikës, ka bashkëpunimi mirë, rajonal, ka në qovë se shtetë qeveri që do të mbroj Kosovën, që do të na prekrahi integrimit të Kosovë institucionet ndërkomtare, që do të venë pikpytje pranimin e Kosovës nga Mali i Zi, në më thonë, këto janë gjanët elementare, në qovë se nodin struktura që nuk i respektojë këto, ne do të jemi opozite ashpër e atyre strukturave të civil. Besoj se mendoj që nuk kanë mundësi më e marrë Malzi në pushtet strukturat e tilla. Malizi ka marrë orientimin e vet, është ka Evropa. Mendoj se është kahja më e madhe e qytetarëve, duan se Malizi të ngrohet në Unionin Evropian dhe besoj shumë se mas 20 do të fitojmë një qeveri pro-evropiane e cila do të vazhdojë integrimin e Malit të Zi në Unionin Evropian. Këtë prononcim të Nik Gjeloshaj, që është kryetari i komunës së Tuzit. Ndërkohë ti ke mundur të bisedosh edhe me ministrin e administratës publike atje, apo jo? Po, unë kam biseduar në Tuz mbro me Marash Dukaj, në është ministri administratës publike. Dhe në fakt, edhe kemi biseduar dhe jashtë kamere dhe para se ta ndjekim atë që ka thënë ai, do doja t'ju sqaroja që sistemi i zgjedhor këtu është proporcional me një njësi zgjedhore, është me shumë rëndësi sepse ndihmon që rezultati të dalë goxha shpejt. Megjithatë, ajo që kanë folur me zotin Duka, ajo është pikërisht kjo, çfarë fitojnë shqiptarët, cilat janë pritshmëritë e tyre. Ta ndjekim çfarë thot ai. Kemi bërë një fushat spektakulare që është një herë më e parë nuk është realizuar. Të shqiptarët në Malë të Zi jo vetëm këtë kanë potencuar edhe oponentët tonë politike të tjerët, vetëm slogani jonë Besa për zhvillim e Evropian tregon se kemi lanë besën për të vazhduar zhvillimin e të gjitha trevave shqiptare ku jetojmë e veprojmë. Ne e kemi dëshmuar si forum në Tuz se si ne qeverisim, se si ne veprojmë. E kemi dëshmuar për një vit në qeveri se si ne drejtojmë institucionet më të rëndësishme, si asnjëherë më e parë shqiptarët i kemi integruar vetëm për një vit. Ne natyrisht do të vazhdojmë të integrohemi, por me identitet. Vota duhet të drejtohet vetëm subjekteve shqiptare e vetëm forumit shqiptar. Subjektet qytetare që kanë marrë votën të shqiptar 30 vite e më shumë këtë nuk e kanë shpërblyer. Shqiptarët kanë votuar both huajt. Ne duhet të votojmë njëri tjetrin dhe të jenë të sigur të qytetarët se ne do t'i përfaqësojmë ashtu si që duhet, lëmender. Linda, po Nikol Camaj i LDSH, sa optimist shprehet për këtë zgjedhje? Në fakt, shumë optimist dhe paralajmëron në fakt se shqiptarët do të kenë një rol shumë të rëndësishëm në formimin e qeverisë së re, pra ato që po diskutonim që nga fillimi, që pesha e votës e deputetëve të tyre do të jetë, do të thosha vendimtare për atë se nga do të shkojnë numrat dhe cili do të jetë kryeministri i ri apo qeveria e re. Do doja që ta dëgjojmë çfarë ka thënë ai vetë. Mbrëm. Po presim fitoren absolute për sa u përket shqiptarëve, pra mendojmë se jemi grupi politik më serioz dhe që pretendon të grumbojë numrin më të madh të votave shqiptare në Malë të Zi, çka do të thotë se mund të priten edhe dy deputet, kurse sa i përket një mandatit, ajo është më së siguruar vetëm me votat që i prodhon Malësia. Duhet ditur se Forumi Shqiptar ka mbledhur shqiptarët nga të gjitha trevat, që nga Bregu i Bunës e deri në Datajt e Rozhajës. Është definitivisht subjekti më i organizuar politik, i cili vepron pothuajse si një parti e vetme, jo si koalicion partish. Kjo është pallë në fushat, këtë kanë parë dhe qytetarët dhe faktikisht mezi na dallojnë se kush i cilës parti është dhe përjashtim të liderëve. Sot për sot janë dy garuës me të fuqishëm, janë, të thëmë shtu, antipode me njëna tjetër. Njëra është grupi Evropa Tani, e cila me siguri të dalë si subjekti me i fort politik në këtë zgjedhje. Të tjetëra partia e Milo Gjukanovic, dhe më thëmë PDS-e, e cila ka shënuar Ramje, por disësi gjithësësi ajo Ramje nuk është që do të adopsojt në raport me partit dhe subjekte tjera që do të vijë. Pra, me siguri DPS-e apo thoi përgjysmohet, por me gjitha ta do mbetet subjekti i dytë politik. Linda, unë të falenderoj për këtë raportim dhe për mbledhje të drejt për drejt dhe sigurisht do të jemi sërish bashkë në hapësirat e tjera informative në APC News për përcjell se çfarë po ndodh atje, jo vetëm sot, me që është heshtje, po sidomos nesër për procesin e votimit në Malin e Zi. Të përshëndes.
Ne ndërkohë shkëputemi vetëm për pak dhe rikthehemi sërish drejt për së drejti në ABC Live. ABC Live për të njohur me të tjera zhvillime. Nënkryetari i Partisë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, e sheh propozimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama si një shqetësim të tij për vëllezërit kosovar. Tahiri thotë se Kurti po vënë në diskutim ardhënjet e Kosovës me SBA që i sollën pavarësi. Komunikimi në nivel kaq tult, në kuptimin tult, jo i mirë dhe jo i duhur në mes të dy qeverive, pra komunikimi për mes medjave, është diçka për mua e pazakon dhe për ne. Mendoj që raportet mes Kosovës dhe Shqipërisë, të dy qeverive, nuk ka qenë pikën më tullë nga njëherë. Diçka që vjen prej kryeministrit Rama, që vjen prej shtetit Om, nuk duhet të marët në parim si diçka e keqe, po duhet studiuar për shkak se vjen prej shtetit dom, vjen prej dikujt që e ka një shqetësim. Nuk e shosin ndërhyrje, po e shosin një shqetësim të vllaut për vllaun, nuk duhet me qenë buk për mës. Pa nuk duhet kur me arru që ke marrë këtu falni bashkërendimit politikës shqiptarëve të Kosovës me Amerikën. Për një sovranitet që është i reduktum në obort një komune dhe një zyret një komune. Realisht jemi përjashtu nga Defender 23, ku e kemi pas mundësin unike që të bëhemi pjesë e pandemit për paq dhe ushtarë tonë t'jenë bërë në krah me t'na. Kosova rrezikon në mikun e vetë më të madhë, i cili po e këshillon që t'i kthehet rrugës së arritjes së marrëveshjes që ne i kemi mbështet, hapjes së perspektivës Kosovës në rrugtimin e vend bashkimin evropian, antarësimin e saj në Këshillin të Evropës, antarësimin e saj në NATO fillimisht me partnerin për paqe dhe një pako të rëndësishme që lidhet me ndihmat evropiane dhe ndërkombëtare për Kosovën. Loja me institucionin dhe drejtimin strategjik në vendi dhe në kombi është loja me zjarr. Edhe Vučić si Kurti është dakord që të mos zhvillohen zgjedhjet e reja lokale në veri. Ndryshojnë vetëm kushtet. Kurti kërkon largimin e serbëve të dhunshëm që sipas tij erdhën nga Serbia, ndërsa Vučić kërkon të shtyjë derisa të miratohet asociacioni, duke kërkuar fillimisht më shumë autonomi për serbët në veri. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i ka kërkuar Kosovës që të mos organizojë zgjedhjet e reja në katër komunat e veriut, Mitrovic, Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok. Në një intervist për prestigjozën britanike Reuters, Vučić ka kërkuar më shumë autonomi për serbët lokal para se të zhvillohet procesi elektoral për zgjedhjen e kryetarëve të rinj. Të gjithë serbët në veri mendojnë për Serbinë si vendin e tyre, jo Kosovën. Ky është realiteti. Ne ende nuk kemi një asociacion të komunave me shumicë serbe. Ende nuk ka tërhiqet forcave speciale të policisë së Kosovës dhe kryetarëve të komunave atje. Vučić është ndalur edhe tek propozimi kryeministrit Edi Rama për krijimin në asociacionit në komunat me shumicë serbe. Sipas presidentit serb, as Kurti as Rama nuk janë kompetent për të paraqitur një propozim të tillë. Asnjëri prej tyre nuk ka të drejtë të ketë çfarëdo propozimesh. Propozimin e japin serbët dhe ekipi menaxhues i përbërë nga serbët, raportohet ke thënë Vučić gjatë intervistës në Reuters që e ka zbardhur Europa e Lirë. Kryeministri i Kosovës po ashtu pati deklaruar se nuk mund të prezantohen propozime alternative, për aq kohë sa Prishtina nuk e ka pranuar atë parimisht. Kryeministri Edi Rama njoftoi në një konferencë për shtyp se me 7 qershor ka përcjell presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz draftin për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama u është përgjigjur kritikëve për draft statutin e asociacionit të propozuar për të dhënë fund krizës në veri të Kosovës. Sipas kreut të qeverisë shqiptare, ata që e shajnë dhe akuzojnë as nuk e dinë se çfarë përmban ai draft. Këtë e bëjnë, thotë Rama, vetëm se kanë frikë nga një gjë, se mos të humbasin armikun që u krijon kushtin ekzistencial që të flasin dhe të sillen si në llogore. Ndërkohë, thotë kryeministri, lufta ka mbaruar në 1999 dhe armiku është mundur. Përfaqësuese e qeverisë amerikane në Tiranë, Yuri Kim, është në fund të mandatit të saj 4 vjeçar. Gjatë këtyre viteve, ajo ndërmori aksionet forta për politikën në Shqipëri. Më rëndësishme mes tyre është shpallja non grata e Sali Berishës. Kryebashkiaku i Tiranës e nderon në ikje me çelësin e kryeqytetit.
Ambasadori amerikane Yuri Kim është në ditët e saj të fundit në Shqipëri. Diplomatia do ta lërë Tiranën në fund të këtij muaji dhe takimet e lamtumierës kanë nisur. Në takimin me Erjon Veliajin, Kim shoqëroi nga një person i rëndësishëm për të. Kryebashkiaku i Tiranës si dhe ambasadores çelësin e qytetit, duke e ftuar ta përdorë si një bilet kthimi në Tiranë. Në qytetin e Tiranës, të të nderojmë me çelësin e qytetit si një mënyrë simbolike për të kuptuar që kjo është një derë e hapur, është një shtëpi e hapur, është një zemër e hapur. Ne nuk i harrojmë miqtë. Edhe mezi pres që të shohim se si vazhdon me sukses në karrierën diplomatike, por gjithashtu duke mbajtur një pjesë të kokës mbrapa për gjithë punën e jashtëzakonshme, për gjithë respektin edhe për gjithë dashurinë dhe këtë marrëdhënie speciale mes jush, skuadrës suaj dhe Shqipërisë. Thank you very much. Tirana has been my home for the last 3.5 years. Faleminderit shumë. Tirana ka qenë si një shtëpi për 3 vitet e fundit dhe do të jetë shumë e vështirë për t'u larguar nga shtëpia, por kam ndjesinë që do të mbetet familja ime dhe shpresoj që gjithmonë të rikthehem në shtëpi. I hope that I can always come back home. Kim e drejtoi ambasadën amerikane në Tiranë në kohën kur SBA mori aksione të forta për sistemin politik në Shqipëri. Më domethënë si shpallja e Sali Berishës non grata nga sekretari Blinken. Yuri Kim do të ruaj një rekord. Në gati 4 vitet e saj në Tiranë, ajo kurrë nuk ja përmendi emrin Sali Berishës. Ajo nuk e ftoi në mbrëmjen e mirëseardhjes në tetor të vitit 2019 dhe as në atë të lamtumirës në 22 qershor. Një shenjë qartë e vendimit të hershëm amerikan për ish presidentin, një traditë që pritet ta vazhdojë edhe pasuesi i saj, David Kostelanci. Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi po trajnohen për t'u përgjigjur sulmeve kibernetike. Bashkimi Evropian ka financuar një projekt për përmirësimin e qëndrueshmërisë kibernetike në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi po trajnohen për t'u përgjigjur sulmeve kibernetike. Aktiviteti i cili u ndosh nga presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj dhe presidenti i Estonisë Alar Karis u ofro pjesëmarrësve një përvojë praktike për të mbrojtur sistemet IT-së nën sulme të forta kibernetike. Trajnimi Live Fire Cyber Drill, organizuar nga Akademia Estoneze për e-qeverisje dhe Cybexer Technologies, është pjesë e projektit të reagimit të shpejtë të financuar nga Bashkimi Evropian për përmirësimin e qëndrueshmërisë kibernetike në Ballkanin Perëndimor. Presidenti Bajram Begaj dhe homologu estonez Alar Karis vëzhguan trajnimin në kuadër të vizitës zyrtare të punës së presidentit Karis në Shqipëri. Kjo stërvitje tregon për angazhimin e Shqipërisë për të forcuar kapacitetet dhe aftësitë kibernetike. Në këtë drejtim, Bashkimi Evropian ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në ndërtimin dhe forcimin e këtyre kapaciteteve. Me një buxhet prej 2.6 milion eurosh dhe në funksion që prej gushtit 2022 dhe gjatë gjithë vitit 2023, projekti synon të përmirësojë aftësitë kibernetike të vendeve, trajtimin e incidenteve kibernetike dhe të përforcojë efektivitetin e menaxhimit të rrezikut kibernetik. Ky prezantim shënoi dhe etapën e fundit të vizitës shtetërore të presidentit të Estonisë në vendin tonë. Dhe përfundon këtu ABC Live, por për çdo informacion, ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësoni me të rejat dhe zhvillimet më të fundit. ABC News e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me Jeta Kastemin me edicionin e mesditës. Bashkëndajemi këtu, miru pafshim.